Lartë. Igor. Vije këtej thoje, e di që edhe Valbona po bën lojë, e di që të dy luajnë. Pastaj thoje, Bona i ka pas sinqerta. Ik pas Ti Valbonës. Laert, ti kështu, vije këtej prap. Por edhe Bona lun, e di më kur për zotin e di. Por mu më intereson mira Laertit. Kaq thoje ti. Për zotin mua. E, e ne boje si Ka herojnë. besa xham. Boje si herojnë. Pive i ka. Tu bo herojnë. Pive i ka. Vetëm veç pive. E, më do. Bëj Po pa jo, besë. jo, një si unë, edhe unë, që të... Ma, do të kanë lujt? Shumë i poshtë ky. Dali. Me no ky. Se e ka lënë cipën Me jashtë. no ky, po mos se do me hyn në det aty mos mi lënë as çorapet. Dale, jo Jo më plak, s'ka s'du. Nuk ka më plak. Ai është në bllok. Qa s'ka boj, qa s'ka boj. Ai është në bllok për dy muaj. Ky i shkreti ka vra veten. A myt mes lloqe tani, nëse zotësia e tij është me dalë me marr frym, hallalli qoftë. Kjo? Po, se tradhtar është, është super tradhtar i pabesë çdo gjë. Merë, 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 vazhdo. Po çka ka e ka. Jo se kur ti ka besa, kjo Unë e Jozi, kam bidy. unë e Jozi. Po ne më plak, ti që nuk i bone shoqës tonë më plak. Shoqës tonë që nuk i bone. Unë më unë. Unë mos e di e ke Ti për mua ke thonë hipokrizi. Sa Po mos e ke thënë goca aventure plak. Ja, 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 gabim, gabim. A po Ti, Danja, Danja je kush gocë më mirë? vetëm për aventura. Kush më mirë me thonë aventurë? Aventurierë që ke qenë me çutit botën apo legende? Apo legende? Ulu ha bukët. Apo legende? Një gocë vetëm për Kam aventura. thënë kuj legende deri më sot. Në gabimin e saj që të ka fal bile. Kam të pru jemi i përshtypit gabume shtë. Fjalë më të rëndë nuk ka për i vajzë. Se kom thonë kur tash dha, e okej, kom të pru me një sajnë. Po çfarë thua burr? Nuk ka fjalë më të keqe për i vajzë. E ikëre. Qofsha gabim. Frika cak, ke frikë Gerta Po Gëgjari. frika cak, frika cak. A njësoj si me pas frikë për pulës. Më të rëndë nuk ka. Vetëm ja thon troç. E kam thënë që porositën si tjetër. Po normal. Në tani shkon të i fërku shpinën. Pastaj e shan prap nga mbrapa, thotë ai s'ka qëndrim, qëndrimi asaj është skandal. Pastaj thotë bona shaka. O vlla, e ke lënë cipën jashtë o plak. Mos t'ja ki, ej, Me Lorin tallësh. tallësh. Zemra. A ke të përdor Lorin kokë këmbë, plak. Ke të përdor Lorin kokë këmbë, kokë këmbë. Zjeni, zjeni një herë në 30 minuta. Pse zjeni? Se nuk je i Duhen vërtet. shumë. Se nuk je i vërtet, se duheni shumë. Kush je më i vërtet Se në nuk je i këtë shtëpi? vërtet. Si? Jo, më jo, se je i vërtet me këtë. Le marrëdhëniet e tjera. Ti me këtë si je i vërtet. Me Lorin?